Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Një fatkeqësi ndodhi në Brezovic nga Orteku i Borës, humbi jetën Arjan Daci, zëvendës ministër i diasporës në qeverinë e Kosovës, djali ish kryeparlamentarit akademik Lajmet Dacit, ndërsa nga i njëjti Ortek Bore u lëndua Ardian Bakalli. Lajmin e konfirmoi policia e Kosovës. Policia bëri të ditur se fatkeqësia ndodhi sot pasdite rreth orës 15. Akademik Dacin dhe familjen Daci e ngushlloi presidenti Hashim Thaçi. Me pikëllim të madh kanë pranuar lajmin për vdekjen tragjike të zëvendës ministrit të diasporës Arjan Daci, djalit të kryetarit të Akademisë së Shkencave dhe miku tim Lajmet Daci. Në këto momente shumë të rënda si president dhe mik i familjes, në emrin tim dhe qytetarëve të Kosovës, i shpreh ngushëllimet më të sinqerta kryetarit Daci dhe familjes së tij, thuhet në ngushëllimin e presidentit Thaçi. Akademik Dacin dhe familjen Daci e ngushëlloi kryeministri Ramush Haradinaj, i tronditur nga fatkeqësia në Brezovic, ku humbi jetën Arjan Daci, zëvendës ministër i diasporës, kurse mbeti i lënduar Ardian Bakalli. Ngushëllimet më të sinqerta mikut tim akademik Lajmet Dacit, familjes së ngushtë të Arjanit, si dhe miqve e kolegëve të tij, thuhet në ngushëllimin e kryeministrit Haradinaj. Edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ngushëlloi familjen Daci për vdekjen e zëvendës ministrit Arjan Daci sot në Brezovic. Kryeparlamentari Veseli tha se lajmi për vdekjen e djalit të akademik Lajmet Dacit ishte tejet pikëllues. Edhe zëvendës kryeministri Fatmir Limaj ngushëlloi familjen Daci për vdekjen e djalit të tyre, Arjan Dacit, i cili humbi jetën sot nga rënja e Ortekut të Borës në Brezovic. Vdekja tragjike e Arjan Dacit ka tronditur jo vetëm familjen e tij, por të gjithë qytetarët e vendit, thuhet në ngushëllimin e zëvendës kryeministrit Limaj. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa i shprehu ngushëllime familjes Daci, e nderuara familje Daci, me dhimbje mësuam lajmin për tragjedinë në Brezovic, që fatkeqësisht humbi jetën djali juaj Arjan Daci. Në emrin tim dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës ju shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes, të gjithë miqve të Arjanit, Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe kolegëve të tij, thuhet në telegramin e ngushëllimit të kryetarit të LDK-s Isa Mustafa. Vazhdoj me lajmet të tjera. Bora shkaktoi telashe në trafik duke vështirësuar qarkullimin e automjeteve. Në Kosovë brenda 24 orëve ndodhen 74 aksidente trafiku me 24 të lënduar. Në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transportit pohojnë se rrugët janë të kalueshme. Të rreshurat e Borës vështirësuan rrugët drejt Brezovicës dhe brenda qendrës së skijimit, njoftuan qytetar nga kjo qendër turistike. Mirëpo Ministria e Infrastrukturës dhe Transportit bëri të ditur se rruga në Brezovicë deri tek qendra e skijimit është pastruar nga Bora dhe nuk është bllokuar asnjëherë për qarkullim të automjeteve, si pasojë e rreshjeve. Në këtë ministri thonë se sot rrugët nacionale dhe rajonale në Kosovë janë të kalueshme. Gjitha rrugët janë qarkullueshme, duke filluar prej autostradës Ibrahim Rugova, Arber Xhaferi, rrugë nacionale dhe rajonale, që janë nën përgjegjësinë e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Transportit. Por të dhënat e policisë së Kosovës tregojnë se si pasojë e përkeqësimit të rrugëve, në 24 orëshin e fundit ka ndodhur 74 aksidente trafiku, prej të cilave 24 me lëndime trupore, ndërsa 50 me dëme materiale. Brenda 24 orëve të fundit në klinikën emergjente të qendrës klinike universitare të Kosovës kërkuan ndihmë mjekësore 38 qytetar, përfshirë të lënduar në aksidente trafiku si dhe të lënduar nga rrëshqitjet. Kemi pas dikun 32 raste me lëndime të ekstremiteteve si pasojë e rrëshqitjeve në rrugë. Kurse sa i përket aksidenteve, dikun kanë qenë 6 aksidente për ndërimit natës. Por gjithë ata që kanë prezantuar në qendrën emergjente, domthonë kanë qenë pa fatalitet, mirë me lëndime trauma o atleta trupore. Si pasojë e gjendjes jo të mirë të rrugëve, ka pasur vonesa në disa linja të autobusëve. Nisja është në rregull, ardha është me pengesa. Ona Gjilan është rruga më e keqe, 5 është me vonesa, Gjaku pak, për tjetër në rregull. Për Shqipërinë që ndo ardhë rregullisht.
Në Ministrinë e Infrastrukturës thonë se për mirëmbajtjen e rrugëve kanë angazhuar 16 kompani. Janë të angazhuara 14 kompani për rrugë nacionale dhe rajonale, ndërsa për autoudhë apo autostrada 2 kompani. Mirë po në Prishtinë rrugët nuk janë në gjendje aq të mirë. Rreshjet e pandërprera të Borës që ishin natën e kaluar përkësuan rrugët e kryeqytetit duke e vështirësuar edhe qarkullimin e automjeteve në trafik. Ndër vozitës ka pakënaqësi për gjendjen e rrugëve në kryeqytet. Jo, nuk janë si duhet me thonë. Kush e ka pos të nderin, ai duhet me ditë ç'e ka fituar për ata. Varët vëlla, do vene po, do vene jo. Pak e vështirësuar po e kalueshme. Nuk janë të punu sot dot. Në gjendje më të mirë nuk janë as trotuaret. Të katastrofë do të mëru, për ko gjënë moshë, nga 70 që përshin e vetë takull. Kjo të merë është kjo. Kjo nuk ka koment. Kjo nuk e di shka me të komuna me këtë faqë gjendje katastrofike. Shumë problem, shpendis po punon kuqo. Kem problem, po jo, qysh s'kem problem. Që mund të që pëdalim që ta. E në pushtetin komunal të Prishtinës nuk dha ndonjë përgjigje sa i përket pastrimit të rrugëve dhe trotuareve nga Bora. Ministria e Infrastrukturës dhe e Transportit kërkon nga qytetarët që të kenë kujdes në vozitje, veçanërisht në zonat malore dhe të mos lëvizin pa pajisje dimrore me qëllim të evitimit të aksidenteve në trafik. Presidenti Hashim Thaçi, siç duket, do të jetë i vetmi prej liderëve kosovar që do të udhtojë për në SBA për të marrë pjesë në lutjet e mëngjesit në Washington. Zyra e presidentit të Kosovës konfirmoi për televizionin 21 se Thaçi ka pranuar ftesë për këtë ngjarje. Ceremonia e lutjeve të mëngjesit drejtohet nga presidenti i SBA-s Donald Trump, si dhe shërben si takim ndërkombëtar me pjesëmarrjen e personaliteteve të larta nga mbi 130 vende të botës, si dhe senator, kongresist amerikan, antar të qeverisë amerikane dhe personalitete të ndryshme të botës nga fusha e artit, kulturës dhe shkencës. Kryeministri Ramush Haradinaj ende nuk ka një përgjigje ndaj deklaratës së ambasadës amerikane për taksën, thelbis cilës është që Kosova ose ta pezulloj taksën si masë për të vazhduar bisedimet Kosovë-Serbi, ose do të përballet me pasoja. Kryeministri Haradinaj kërkoi pak kohë për përgjigje për këtë çështje. Bisedojmë ditë që vinë, se nuk kom përgatit një përgjigje, në shëmalen ndo kohë. Kemi tërguar qëndrimin për taksën, besoj e dini. Kemi rujt marrëdhëniet me Amerikën, kemi bërë çfarë që me rujt. Me Serbinë e me Rusinë nuk ndrojmë qëndrim. Pana një se hekim taksën. Aplikimi taksës 100% ndaj prodhimeve të Serbisë, si kundër reagimi palës kosovare ndaj fushatës vazhdueshme të Serbisë kundër Kosovës, çoi në thellim të tensioneve midis këtyre dy shteteve. Rrjedhimisht dialogu Kosovë-Serbi është në fazën pezull. Nuk dihet se kur do të vazhdojë, por delegacioni shtetëror i Kosovës për këto bisedime të martën do të jetë përsëri në Bruksel dhe do të takohet me zyrtar të BE-s. E në pritje të vazhdimit të bisedimeve Kosovë-Serbi, njohës të rrethanave shfaqin pikpamjet e tyre për ecurinë e mëtejme të këtij procesi. Bashkryesuesit e ekipit shtetëror për bisedimet me Serbin, Fatmir Limaj dhe Shpend Ahmeti, pas takimit me presidentin Hashim Thaçi, nga i cili pranuan dokumentacione për procesin e dialogut, thanë se presidenti nuk ju kishte ofruar dokumente të nevojshme. Sipas tyre, ekipi shtetëror do të fillojë nga zeroja për të paraqitur qëndrimin e Kosovës përmes platformes. Por profesori universitar i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti vlerëson se nuk ka mundësi që procesi dialogu të nisë nga zeroja. Sipas tij, nuk mund të zhbëhet një proces maratonik, i cili ka prodhuar edhe marrëveshje në të kaluaren. Ky është një proces dialogus maratonik, i cili megjithatë ka prodhuar diçka dhe nuk mund të fillohet tash dhe të konstatohet se situata është zero dhe nga zero mund të ecim atutje. Ne po flasim për një lloj rikapitulimi të të arriturave të deri tashme, dhe këto të arritura të listoshin në një marrëveshje ose të fuzionoshin në një tekst të marrëveshjes, se cila marrëveshje do të bëhen obligative nëse do të merrte miratimin e të dyja palëve. Analisti politik Artan Muhaxhiri thotë se është jo reale që ekipi shtetëror në bisedimet me Serbinë të thotë se do të fillojë nga zeroja. Sipas tij, duke u marrë me të kaluaren e dialogut, bllokohet e ardhmja e këtij procesi.
praktikisht është e pamundur që të ndodhë. Ekipi negociator është mirë që të veproj në përputhje me fuqinë politike që e ka, sepse nëse fillon dhe bllokohet me çështje të mëdha për cilat nuk ka mundësi t'i ndryshoj, atëherë do ta humb mundësinë që të ndikoj edhe në ato pjesë ku do të ishte mirë që të ndikonte, siç është për shembull çështja e pagjeturve. Nëpërmjet dokumentacionit informues i cili është dorëzuar ekipit shtetëror nga presidenti, thuhet se deri më tani Bashkimi Evropian dhe 2 shtetet e përfshira në këtë proces, Kosova dhe Serbia, nuk kanë prodhuar asnjë dokument të shkruar zyrtar, i cili do të mund të konsiderohej si një draft fillestar për marrëveshje. Kësaj të gjitha çështjet e diskutuara deri më tani janë ende të hapura. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti thotë se mungesa e një draft marrëveshje nuk nënkupton që Kosova dhe Serbia janë larg arritjes së marrëveshjes përfundimtare. Sikundër që ekzistenca e një drafti nuk nënkupton që kemi parafrim të shndrimeve të palëve. Deri me tani, domethënë të dyja palët kanë vazhduar të mbajnë qëndrime ose pozicione antagoniste, ose të kundërta, ndërkohë që sa më shumë që kalon koha, kam përshtypjen që palët obligativisht duhet të ofrohen, kjo nga fakti që tashmë është obligim për të dyja vendet, Serbinë dhe Kosovën, që deri në fund të këtij viti të mbërrijnë ose të kanë të arritur një marrëveshje përfundimtare që do të kishte natyrë obligative. Artan Muhaxhiri është i mendimit se mungesa e transparencës së plot në procesin e dialogut është bërë me marrëveshje midis Brukselit, Kosovës dhe Serbisë. Për fat keq, ne ende nuk e dim se çka është biseduar. Mirë po, nuk mendoj se është e logjikshme që të aludohet se nuk ka pas një plan, nuk ka pas një orientim, një strategji për biseda. Me siguri se ka pas dhe atë do ta marrin vesh pas disa viteve, mirë po aktualisht asnjë palë nuk i konvenon që të ketë transparencë. Nga zyra e presidentit tha që kanë bërë të ditur se dokumentacioni i cili i është dorëzuar ekipit shtetëror, ndër të tjera përfshin edhe sfondin e fazës përfundimtare të dialogut me Serbinë dhe qëndrimin e palës kosovare gjatë takimeve që janë zhvilluar në Bruksel. Ndërkaq përfaqësuesit e ekipit shtetëror të martën do të zhvillojnë takimin e radhës në Bruksel, ndërsa kanë thënë se do të paraqesin platformën e dialogut para deputetëve me fillimin e sesionit të ri të punës së kuvendit. Për bisedimet Kosovë-Serbi, foli presidenti Hashim Thaçi në intervistën për gazetën zvicrane Blik, tha se kur më nuk do të ketë luftë mes shqiptarëve dhe serbëve, pikërisht të falë marrëveshjes së paqes që mund të arrihet në muajt e ardhshëm. Theksoi se kush e pengon arritjen e marrëveshjes së paqes merr mbisupe përgjegjësinë e tragjedive të tjera ndëretnike shqiptaro-serbe, ndoshta edhe më gjerë. I pyetur për shkëmbimin e territorit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, presidenti tha se marrëveshjet e paqes synojnë balancimin e interesave të palëve. Sipas tij, Kosova ka pasur sukses sepse gjithmonë ka bërë kompromise me bashkësinë ndërkombëtare. Presidenti Thaçi tha se një marrëveshje e tillë do të rregullonte të gjitha çështjet e hapura ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, personat e pagjetur, refugjatët, bashkëpunimin ekonomik, kishën ortodokse serbe në Kosovë dhe mbi gjitha kufirin mes dy vendeve dhe marrëveshja do të jetë përfundimtare. Për bisedimet Kosovë-Serbi me gjithë ngecjet e dështimet, të gjithë pajtohen se do të duhet të vazhdojnë në përpjekje për të ndërtuar një të ardhme të këtyre marrëdhënieve, sado që ende shumë plagë të luftës janë të hapura. Njëra nga këto plagë të rënda janë viktimat e shqiptare të dhunës seksuale nga forcat serbe. Nuk kanë se si ta gjejnë sadopak qetësinë përderisa këto krime të tmerrshme mbeten të pandëshkuara. Ndërkohë në Kosovë po vazhdon procesin njohjes së statusit të viktimës së dhunës seksuale, megjithse zyrtarët pohojnë se po zhvillohet me ritëm të ngadalt. Është një ndër të parat që ka aplikuar dhe i është njohur statusi i viktimës së dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë dhe tashmë po e merr pensionin. Thotë se institucionet më në fund bën atë që u kishin borxh këtyre viktimave. Me vite të tëra përballet me sëmundje pasojë e torturave ndaj saj gjatë luftës. Pensionin e kum fillova që 7 muaj. Mirë shumë, ama ploga jeme shëruhet sot jenë gjallë. Kur mendoj që na ka ndëll, që shokon puna jënë, o shërim për mu s'ka, sot jem gjallën e mi
Kushët me shlipera më propare, thonë si jam e knasne. Ama mirë është për hapat. Derisa thot se përkrajen e familjes nuk e ka pasur të mjaftueshme, në qendron kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës ka gjetur mbështetjen më të madhe. Pohon se nuk do të ndihet e qetë derisa të burgosën kryerësit e krimit. Ai djali ashtu është, ç'më thonë, është shumë agresiv. Qështë kanë dëllë, kjo pëse kanë dëllë, pëse së kanë vrapë. Ma e knasë isha ka më vrapë, po së më kanë vrapë, me shumë shuqe, se jo veqone. Kriminali atën s'janë të i marë kërkosh, s'po dënë, me i denu ata. Në qendrën kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, thonë se marrja e pensioneve shihet si ndryshim pozitiv në jetën e viktimave. Njoja statusit është përtej pensionet, është përtej asaj që ka tjep ajo shumë, është edhe një satisfakcion shpirtënor, edhe është edhe një ndryshim pozitiv i rolit në familje. Thjesht e mbijetumja e vren që është e dobishme për familjen. Në anën tjetër, kryetarja e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dhunuar gjatë luftës së fundit në Kosovë, Minire Begaj bën me dije se 190 personave u është njohur statusi i viktimës së dhunës seksuale. Deri më tani në nivel vendi kanë apliku mbi 900 aplikacione, do më thotë gjendin e kemi prej 5 shkur 2018 dhe i me 31 2018. Landë, po mendoj që nuk janë të arë, ndoshta dhe ashtu si që duhet, apo nuk janë të plotësua i aplikacion që ne kemi konsiderua dhe atëherë që ka pas donat bolshme për me u plotësu, po dhe pjesa dokumentimit edhe provave, ato provat cilën po i sjellin palët, po janë të mangëta. Në qendrën kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, deri më tani kanë kërkuar mbështetje 400 viktima. Në këtë qendër vlerësojnë se procesi po ecën ngadalë. Tek ato të mbjetuara, ata të mbjetuar që ende janë dilemë a me vazhdo aplikimin ajo, kjo pritja gjatë me të vërtet po ka efekte jo të mira dhe pju kthen ma shumë ka hana e mos aplikim se sa aplikimi. Në Komisionin Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dhunuar gjatë luftës së fundit në Kosovë, mendojnë se afati për aplikim për njohje të statusit të viktimës është i pamjaftueshëm. Nuk e di sa është i pranueshëm ky afat. Rregulloria parashem mundësinë që komisionit i vazhdohet mandati, qeveria vazhdon mandatin sa është e nevojshme për t'i vlerësuar dhe aplikacionin e fundit. Në fillim të muajit shkurt të 2018 ka nisur procesi i aplikimit për verifikimin e statusit të personave të dhunuar gjatë luftës së fundit në Kosovë. Procesi i verifikimit është i domosdoshëm për të përfituar beneficione të përcaktuara me ligj për këtë kategori. Në 10 vjetorin e ndarjes nga jeta të profesor doktor Zekria Canës, shoqata intelektualve Jakova në Gjakov mbajti akademi përkujtimore për jetën dhe veprën e Zekria Canës. Në Akademin kushtuar jetës dhe veprës së Zekiria Canës, ai u vlerësua lart duke u quajtur intelektual i veçantë e i guximshëm, si dhe studiues i spikatur. Profesor Zekria Cana është padyshim një emër i veçantë në plejadën e figurave të merituara intelektuale periudhës pas luftës së dytë botërore në Kosovë dhe më gjerë. Ky emër është sinonim i një intelektuali të përmasave të mëdha, i njeriu të guximshëm e të vendosur. Ndërsa në emër të familjes foli djali i Zekiria Canës, Lirak Cana, e përshëndeti organizimin e kësaj akademie. Papa që ka qenë i gjallë, i shpejt, vendimet i ka marrë atak. Po në antarët e familjes kuptohet një papisi. Je i ri, e kuptan, se kuptan, ka nja i thukë marrë babë se bolë, orë dhe dikush tjetër. Zekiria Cana punoi në Institutin Albanologjik, ishte sekretar shkencor i këtij instituti, mori titullin doktor shkencash duke mbrojtur temën socialdemokracia serbe dhe çështja shqiptare 1903-1913. Zekiria Cana u nda nga jeta më 10 janar 2009.
Burgu i Smrekonicës është pa roja dhe pa grila për të burgosurit. Së shpejti pritet të filloj punën në sala e bisedave me Skype ndërmjet të burgosurve dhe familjarëve të tyre. Për gjatë magjistralis Prishtinë Mitrovica saktësisht në fshatin Smrekonicë gjendet burgu i cili arrin të funksionojë pa roje. Është institucion i tipit të hapur dhe një masë e madhe e këtij burgu menaxhohet me mirëbesim. Tendencat për të larguar nga institucioni janë shumë të vogla. Drejtori Gjevdet Maqestena na informoi se ka pasur raste të futjes së lëndëve narkotike brenda burgut të Smrekonicës. Ai tutje thotë se në burgun e Smrekonicës nuk ka asnjë i dënuar që po vuan dënimin për lëndë narkotike. Në qendrën korrektuese në Smrekonicë ne bëjmë maksimumin e punëve që kjo dukuritë mos ndodhë. Mirë po mund të ketë ndonjë rast që hasim edhe në gjëra të tilla. Faktikisht në rast të tilla ne i kryejmë procedurat ligjore, domethënë njoftojmë organet kompetente, policinë, gjykatën, bëhet një hetim i rastit, bëhet masandej organet tjera, domethënë vazhdojnë me procedura. Mirë po në të gjitha rastet kur hasim në dukuri të tilla të një dënuar ose më tepër, ai dënuar domethënë transferohet nga kjo qendër dhe nuk mund të vazhdojë me vujtjen e dënimit të tij. Në bazë të profilit të burgosurve varet edhe se sa të dënuar qëndrojnë në një dhomë. Të burgosurit në burgun e Smrekonicës nuk kanë dhoma me grila, ndërsa dhoma e tyre përmban një shtrat, një televizor, mjete për pastrimin e dhomës dhe një tavolin. Por, disa të burgosur kërkojnë respektimin e të drejtave të tyre. Kurja e vikendit, siç ka qenë më herët 21 ditë, tash na llogarisëm që janë tepër të vogla, 7 ditë të llogarit ke qendër tipit hapën. Mos më na krahasu, po mos ju hin hak personave cilët janë në vujtje dënimit në Dobrava, janë ato fazat cilat të regjimit që mos më na krahasu shembull me këtë qendër në 1, në 2, kushti nuk ka funksional. Pak është vikendit apo të legjislatura, të ligjet, cilat i kena shumë të sungume, domethënë që ka qenë para 2-3 vite, tash është këtu se është normal qendër e hapur, jem sukur Dobrava njëjtë i kemi ato sankcione. Të dënuarit në burgun e Smrekonicës punojnë punë ndryshme, duke filluar nga punët e pastrimit të oborrit në kuzhinë dhe në një hapësirë prej 5 hektarësh ku mbjellin pemë e perime. Kjo ka pas një kapacitet të jashtëzakonshëm si vjet, me perime, domethënë me partizan, tranguj, spec, ka pas për gjithë burgosrit e kanë përdorur, ashtu edhe jashtë institucionit kanë qenë burgje tjera, ka pas me kamiona, malë ka posë. Këtu jemi të kënaqur si të burgosën me kualitetin e ushqimit edhe me menyn që kemi. Këtu aktualisht përgatisim prej gjellave janë pasol gullash, kemi për person deri 150 gram mish që i takon. Por edhe zanatet janë atraktive në këtë qendër korrektuese, të burgosurit aktiv çdo kund. Brenda burgut të Smrekonicës gjendet edhe një ambulancë dhe një banatore. Të dënuarit në burgun e Smrekonicës kanë edhe një bibliotekë të cilën mund ta shfrytëzojnë të marrin libra që të lexojnë edhe t'i kthejnë prapë. Në këtë kompleks hasëm edhe në objekte të cilat janë sportive dhe për aktivitete të lira. Njëra ishte për fitness e tjetra për lexim. Së shpejti të burgosurit në Smrekonicë mund të bisedojnë me Skype nga burgu me familjarët e tyre. Për këtë qëllim është duke u funksionalizuar një projekt nga drejtuesit e burgut. Të dënuarit brenda kësaj qendre kanë me pas mundësi me komuniku përmes Skype-it me anëtarët e familjes së tyre. Edhe kjo në fakt ideja është me zaventsu një vizitë familjare për shkak të udhëtimit, për shkak të transportit, për shkak të gjanave tjera, edhe thjesht me provu si pilot projekt që në tarmen me vazhdu edhe me qendra tjera ose me burgje tjera në Kosovë. E më i gëzuar ishte një burgosur që mbaroi burgun dhe po shkonte në shtëpi. Se dhe kryva dënimin apo eci me shtëpi. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo ka ftuar anëtarët e Këshillit të Sigurimit të OKB-s të mbështesin ndryshimet në udhëheqjen e shtetit të Venezuelës, njofton korrespondenti ynë Halil Mula.
Në Selin e Kombeve të Bashkuara në New York, po zhvillohet mbledhje urgjente e Këshillit të Sigurimit e thirrur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të trazirave në Venezuelë, ku pati viktima të lënduar dhe të arrestuar. Dhe si rezultat, opozitari Juan Guaido u shpall president i përkohshëm nga Asambleja Kombëtare, duke sfiduar kështu presidentin aktual Nicolas Maduro. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit mori pjesë edhe sekretari i Shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mike Pompeo, i cili ftoi anëtarët e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të mbështesin tranzicionin demokratik të pushtetit në Venezuelë dhe ta njohin presidentin Guaido. Kundër kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës u deklaruan Rusia, Kina, Afrika e Jugut, ndërsa Britania e Madhe, Franca dhe aleatet e tyre, 7 përfaqësuesit e BE-s, do të thotë gjithsejt 9 anëtarë të Këshillit të Sigurimit mbështesin ndryshimet në Venezuelë. Edhe shefi politik i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Rosemary DiCarlo, tha se kriza e zgjatur politike në Venezuelë është shkak për shqetësim serioz dhe po ndikon rënd në popullsinë, me nivele të larta të polarizimit politik, rritje të nevojave humanitare dhe serioze, shqetësimet e mëdha për të drejtat e njerëzit. Mbledhja e Këshillit të Sigurimit e Organizatës së Kombeve të Bashkuara po vazhdon punën. Nga New Yorku, Halil Mula. Filharmonia e Kosovës nesër do të mbaj koncertin e radhës që do t'i kushtohet Mozartit në 263 vjetorin e lindjes. Në këtë koncert që do dirigjohet nga Darius Mikulski, do të paraqitet edhe trumbetisti Otto Sauter nga Gjermania. Drejtori i Filharmonisë së Kosovës Bakia Shari shprehu kënaqësi për bashkëpunimin me artistët ndërkombëtar. Jemi shumë të kënaqur që gjatë kësaj jave kemi bashkëpunu me këta dy muzikantë të mrekullueshëm, të cilët kanë sjellë frymë të re në punën me orkestër, ideja të reja, kanë promovu një mënyrë ndoshta tjetër të punës që besoj ndihmon shumë ngritjen e nivelit të orkestrës Filharmonisë Kosovës. Në Galerinë e Arteve të Kosovës u hap ekspozita Burneshat, përmes cilës është paraqitur nevoja që gratë në Kosovë të jenë shumë më të përfaqësuara në botën e artit. Ekspozita u realizua në bashkëpunim me Këshillin Britanik në Kosovë. Drejtoresha e Galerisë së Arteve të Kosovës, Arta Agani, tha se ky koleksion ka qenë shumë i rëndësishëm, pasi përmes saj është rritur zëri që kjo çështje të shtyhet përpara dhe të ketë më shumë barazi. Sipas saj, i gjithë koleksioni i Galerisë Kombëtare ka rreth 1000 vepra, mirëpo vetëm 14 prej tyre janë nga artistët gra. Artistët gra nuk janë mjaft të përfaqësuara në institucione, në ekspozita, në festivale, në bienale, si rezultat i krejt kësaj nuk janë mjaft të përfaqësuara në koleksionet e institucioneve të mëdha. Ka kohë që edhe ne të bëhemi pak më të zëshëm, me që koleksioni i Galerisë Kombëtare përmban gati rreth 1000 vepra, prej të cilave vetëm 14 janë vepra të autoreve gra, të cilat me sa e diun shumica janë të dhuruara dhe nuk janë pjesë e koleksionit që është kuruar. Ndërsa menaxheri i artit në Ballkanin Perëndimor, Milan Lučić, tha se ky koleksion është vepër e përbashkët, theksoi se ka qenë shumë e rëndësishme që të prezantohet arti, por dhe të trajtohet çështja e pabarazisë. Artistët gra nuk janë mjaft të përfaqësuara në institucione, në ekspozita, në festivale, në bienale. Si rezultat i krejt kësaj, nuk janë mjaft të përfaqësuara në koleksionet e institucioneve të mëdha. Ka ardhur koha që edhe ne të bëhemi pak më të zëshëm, pasi që koleksioni i Galerisë Kombëtare ka rreth 1000 vepra, prej të cilave vetëm 14 janë vepra të autoreve gra, të cilat me sa di unë, shumica janë të dhuruara dhe nuk janë pjesë e koleksionit që është kuruar. Nikolaj Held nga Këshilli Britanik në Kosovë u shpreh se koleksioni i vitit e kaluar ka pasur vetëm 22% autore gra. Shtoi se mund të dokët shumë, por është koleksion i vogël.
Koleksioni vitin e kaluar i ka mbushur 8 vite dhe kemi punuar ndoshta 9.000 orë në këtë koleksion dhe supozoj që për të paraqitur në kontekst të disa çështjeve që ndoshta i kemi diskutuar me këtë projekt. 22% të koleksionit janë nga autorë që mund të duket shumë, por me të vërtetë është koleksion i vogël. Numrat janë fryrë pak. Supozoj, si që tha dhe Arta, është një problem ndërkombëtar dhe Këshilli Britanik është ndjer fajtor për ekspozitat në Ballkanin Perëndimor që kanë qenë të dominuara nga artistë. Mendoj që një arsye tjetër është se Këshilli Britanik ka qenë fajtor për promovimin e këtyre artistëve meshkuj sepse kanë qenë më të interesuar për shifrat të audiencës. Përveç në Kosovë, ekspozitat e tilla janë hapur edhe në vendet e tjera në rajon. Edhe një sukses i judos kosovare në Grand Prix në Tel Aviv, Loriana Kuka fitoi medaljen e argjend. Loriana Kuka humbi në finale në kategorinë deri në 78 kg nga Slovenia Klara Potekar. Loriana Kuka shënoi 3 fitore në Grand Prix në Tel Aviv duke fituar 490 pikë për lojrat olimpike Tokyo 2020. Më parë në Grand Prix, Majlinda Kelmendi fitoi medaljen e artë në kategorinë deri në 52 kg, duke mposhtur të 4 kundërshtarët me ipon. Këtu e përfundoj magazinën informative 21 Live News. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim.